Katër zyrtarë të komunës së Prizrenit dhe tre persona të tjerë janë shpallur të pafajshëm nga gjykata themelore në Prizren të enjtën, në një rast ku ata akuzoheshin për shpërdorim të detyrës zyrtare, falsifikim dokumentash dhe mashtrim. Hasan Hasani, drejtor i shërbimeve publike, Sadik Paqarizi, ish drejtor i urbanizmit, Zek Tejeci, Esokol Hadri, inspektor komunikacioni, Gzim Gashi, menager i parkingut Euro AG, Islam Morina, mekanik dhe Bujar Berisha, menager i kompanis Sigal, janë shpallur të pafajshëm. I vetmi fajtor u shpall Lulzim Thaçi, tregtar, i cili u dënua me 1.000 euro gjob dhe 200 euro në emër të shpenzimeve të paushalit gjyqësor për veprën penale të mashtrimit. Ndërsa shpenzimet për të akuzuarit e tjerë të shpallur të pafajshëm, bje në barën e bugjetit të Republikës së Kosovës. Ishte akuzuarit ngarkoheshin mes tjerash se duke falsifikuar proces verbale, kanë shitur disa automjete të konfiskuara nga komuna me vlerë më të vogël se sa vlera atyre reale, duke dëmtuar kështu komunën. Ishte një vendim i drejtë, i bazuar pa vërteta që i ka pasur këtë akuzë. Çka mendoni me veprën më të mëdha do ta pandisni tek? Gjithçka që më e vligji komë shfrytzuar. Edhe Sadik Paqarizi, ish drejtori i urbanizmit, tha se dikush duhet të penalizohet. E kom ditë çdo kohë që jam i pafajshëm dhe s'kom pas të bëj. Kur fal lidhje me shitjen e aty në automjeteve, mirë po, më në fund drejtësia duhet një shesh dhe mësaj se edhe personat që të bojnë kësa akuza dhe të sigurisht dhe të penalizohet. Pes zyrtarë të tjerë të komunës së Prizrenit, bashkë me kryetarin Ramadan Muja, janë dënuar nga njëjta gjykatë në një rast tjetër të keqpërdorimit të detyrës zyrtare.